Zino, çfarë kishe për të shtuar? Ja shumë rëndësishme me shkelet kushtetuese. Shkelet kushtetuese në projekt ligj. Patjetër. Se Zino sa tha pse do ikje? Na the vetëm një arsye. Unë do ikje për të hospitalizuar, do rikthehem patjetër. Do i vije firmën? Nëse kam detyrim për të punuar pasi shkoj të specializohem jashtë? Po. Patjetër. Do ta vije firmën? Patjetër. Edhe kundrejt një penaliteti? Penalitet patjetër, absolutisht. Pra do firmosi sot që unë kthej. Penaliteti është parim dhe një cent penalitet nuk pranohet. Jo, jo. Po ju them diçka tjetër. Do ta firmosit një letër tani të bardhë ku thoni që unë do shkoj dhe pastaj do kthehem. Dhe nëse s'ktheheni paguani diçka? Patjetër. Unë kam ndarë mendesh do kthehem. Do kthehesh. Ka dikush që nuk do të kthehet, ai mos shkoj. Po ky është problemi. Tani, ne janë shkelën shumë shkelën kushtetuese. Shumë i ri, ka shumë kohë. Ka shumë kohë të kuptoj që profesioni i mjekut ka nevojë për përkushtim, për vite të tëra pune, ka nevojë të prekësh punën dhe eksperiencën, ka nevojë të formohesh në fund të fundit. Dhe të gjitha këto të jep puna, puna Zino. Kështu që nëse arrin të prekësh punën, nëse arrin dhe ky ligj çfarë po të jep? Po të jep mundësim për të punuar. Ne flasim pak për ligjin se shumë e rëndësishme, po na jep zonës ministre mbase po të thotë diçka tjetër. Kështu që vitet e tu mbase mundësi ti ke shumë më të mëdha. Patjetër të se Aurora është në Skype dhe mezi dëgjohet. Slokusht jo, Aurora po thoshte punë të specializuar. Mbase do të thotë deri në fund atë që nisa, mua do më interesonte shumë që në këtë projekt ligj të parashikohet se si do paguhet ky mjek pasi ta mbylli 6 vjeçarin e detyrueshëm, sa duhet ta ketë rrogën, pika e parë, nëse do shkojë në një zonë që nuk do ketë mundësi që ta zgjidhë vetë, në një zonë të caktuar ku ka nevojë Shqipëria, shumë dakord jam. Ne kanë ngjitur ta saktojnë me gruan, do të ishte gjë tjetër nuk kanë ngjitur ta saktuar. A do ketë të drejtë specializimi, a do ketë mundësi ky mjek edhe në një fshat të Shqipërisë. Sa tuan dhe kredin ku do e marrin tani, sot, sa po doli vendimi. Kualifikim në mënyrë të tillë që mos të rrezikojë edhe pacientin, sepse të çosh një mjek të përgjithshëm, i cili as vet nuk di të bëjë qoftë edhe një injeksion, sepse mos harojmë që fakulteti i mjekësisë në 6 vite nuk ofron fare praktik, kjo që bën gjithë fakultetet e tjera në gjithë Europën. Nga viti 3 fillojnë praktikat ku studenti prek pacientin me dorë, bën operacione të vogla, bën injeksione, bën gjithçka. Teorikisht e praktikisht bën asgjë. Para 10 vjetësh, edhe sot e kësa ditë, studenti mjekësisë del nga në fakulteti mjekësisë i pa aft nga ana praktike. Kjo është një realitet i pa diskutueshëm. Për te politikës e s'mi s'kemi nevojë për politikë, njemi mjekë. Dhe të flasim realitetin si që është. Studentët që vjen akoma dhe kësa ditë në Gjermani, akoma mjekët e rinjë duhet të kalojnë disa vite që shtu të doktoreshën tela, të kalojnë disa vite në për spitalet e specializimit të Gjermanisë për të bërë mjekë, sepse fillimisht janë vetëm në letër mjekë, nuk janë në praktikë. Së bëjmë praktikën pra në fakultetë.